Ditën e tretë do fillosh do kesh ato 4 janar. luftat mes vetesh, ë që për familjen, për kështu do fillosh do qash më pak, është normale. Mos u mërzit. Unë kam nisur të Normalisht do qaj të për ato pa ardhur akoma. Po, ja frikë se do në aty duke u ndalë. Jo, unë e kam nis një ditë përpara kur e mendova që ej, mbarun, kaq ishte. Hajde. Po janë shumë normale. Dëgjo, Do tentosh njerëzit të kapësh kanë cepat ose poshtë jorganit kur të zgjesh në mëngjes. Kështu. Këtu ndoshta do të dalësh paktën vetëm natën. Është normale. Hajde na zgjo që të qajmë gjithë bashkë. Të të më jepni një një oi nga mbrapa. S'ka Një problem, kam për te. paktën familja jonë na shikon. Imagjino, njerëzit tanë, sidomos babi im, nuk e Është di kush me tjetër, kur proces. kanë nik në migrim, as i shikonin e as i dëgjonin fare. Se s'ka pas. Pastaj do fillosh që nuk do i përmendësh dot fare as të përshëndet. Unë s'e kam përshëndet asnjëherë, shumë rrallë. Rëndësi ka që i përmend, s'ka lidhje përshëndetje ato prapë të shohim. Shpar për ato po flisin. Kjo që më shumë ka rëndësi është Ne të i flisin. përshëndesim gjithë Si? familjarët. Kur bëjmë muhabet që thjesht përmenden mami babi. Po mi po dakord, po ajo ka rëndësi, atë shohim. Okej. Ajo dihet që është pika dobët e gjithëve, a kupton se mos me qenë si e njeri. Po. Ta pse me sa. Je mërzit? Ç'të ti? Hmm? Është mërzit për Stinën. Nuk e besoj, derisa ta shikoj me Po çka sytë ka e për mi të mos nuk e di. besuar, ai e ka thënë që ka dashur me dalë. Po, Në ndjeku, qoftë se e kum do pa që kum ishte kjo keq. gjë, do më vinte keq, por nuk e di Po para na se iluminoni pak se ne prajmë nuk e kemi parë. Çka ka me u ndodhur me mërzit Prime? duhet ta shikoj Pra, vetë. akoma se kam marrë vesh që i ka dalë që Arbri ka tha, dash me tha, dalë. Nuk e ka, nuk e thu mendimin tënd, tha nuk. Sara tha të, të, të pyet dikush ta për me thonë, tha nuk e thu. Nuk e thu mendimin tënd. Pra thjesht për këtë. Nuk është i ka pas një situatë me Jo, po ja banor. ka thonë diqysh, edhe ajo u një keq, unë e pash që është, u kon keq. Po. Kam gjeni birë dhe nuk nuk e mbaj më parë që ka thënë. Po duhet më një. Sa ka zgjatur i Bigu para për vjet, 5 muaj, 4 muaj. Sa çfarë? Sa ka zgjatur. Me kë? Bigu më i gjatë, Big Brother vip më i gjatë. Më duket Vjet ka kur ka zgjat? Kap, do me thënë, nuk e njeri ha Tristina, se unë se kam 120 ditë. ndjekur Prime. Jo, me Arbrin. 4 muaj. Arbrin. Pse? Në në. Si tha që shkon E, i qartë. ti ke dy javë. U një keq. Imagjino ai ça monstre. 4 muaj. Ishte fjalë e keqe. 4 muaj dhe energji kështu. ha? Ai I tha që s- Energji. Që e ka s'me bo dhe jep atje dhe mendimin këtu. tënd, s- Nuk Jo, shpresh, jo. nuk e thu. Për kë po thu? Ka bërë të tjetër. Ai përpara. Po mirë, më ngjo, është edhe është ai tjetri që e ka bërë në dy vende. Dhe ai ka po goxha ditë. Është dhe ai tjetri që ka bërë në dy vende. 6 muaj. 7 muaj. Po ai ka bërë shumë fare. Që apo? Po, re. Jo, jo, s'ka bërë gjë 7 muaj. E, Bigu në Kosovë fillon, më fal. Falni. Po fillon diku dy muaj përpara? Apo jo? Ja, më pak. Nëse nuk na intereson. Energjia e tij të na Po këtë përshpi. ujë është natyral apo është me Stelina, gald? kujdes mikrofonin. Uji është natyral apo me gald? Naturale. Mund të pi pak unë? Po, më Kështu ke nuk problem që është fare pim shumë ujë nga bidoni jot si? Si e ke? Nuk jam imi. mësuar Nuk ishte akoma. fare imi. Nuk ishte joti? Jo. I kujt është ky? Pije më se Nuk e di pije. Harroj, harroj. Smur Të nuk betohem kemi e harroj, pije. ka momente që harroj fare. Po, mirë pra mirë. E harroj fare në herë. Imagjino ça do bëhet. Ha? Ma Sa do do. harrosh ti këtu? ose do- Jo, në sensin e harroj realisht ku jemi, më duket, do të thënë, Po kjo është gjë e mirë. po, po, po. Po se shkon direkt. Nëse besoj se e mësu dhe më përputhen. Se Po, është hera parë që... Po s'ka mos e krahaso fare. Okej, po të gjitha eksperiencat se cili ka punuar në televizion edhe Jo, i nuk e din kisha- si janë kamerat tani. Po, Po po, për po çfarë ti po s'po flasim? rregulloj dot O mikrofonin. Greta, më duket se kuptove për çfarë Ti kishe. s'e rregullove dot. Zakonisht Ti s'e ke ma fika asnjëherë dhe kur rregullojnë. ke shkuar në tualet o goca. Zakonisht ma rregullojnë para se të futem. E, Po tash i do ta rregullosh vetë. Ti këtu 24 orë. S'i ka bërë akoma. Nuk mendoj. Jo, mos tash aq ka vajtur ora 9 10 po. Është parë që kur ishte sfida duhet të ketë qenë ora 6. Qoftë ikën e diela vjen e hëna. Qoftë ikën e diela vjen e hëna. Po do vi, do vi për taska. Ka kush ka? Sot është e diel i bie, Po. Po, sot është e diel. Interesant është, nuk e di edhe sa do t'i mbaj mend ditët. Ça është dhe ça datë. Se sot është vetëm dita e parë, edhe e mbaj mend, jemi okay. Okay. Mirë. Mirëmbrëma. Hajde se deri në prime-in e ardhshëm besoj do i mbaj. Ë? Do e mbaj mend. Po do kënaqu shumë. A thua? Është një fazë që do e harrosh domethënë dhe të kesh do të jesh pastaj këtu me këmbë me kokë komplet, kokë e këmbë. Mm -hmm. Do kënaqesh. Ti mendon që ke hyrë kokë e këmbë tani? Po. Po. Nëse se ti ke pas disa situata. Ti kush mendon që është lojtari më i fortë në shtëpi? Mos e quaj veten, për shembull, mos e thut. Kush mendon se është më i forti, më i përfoluri? Stelini. Bamba ky. Seriozisht? Ose jo. E mendon seriozisht? Ndoshta. Thjesht më kërkua një emër dhe e dhash. Nuk e besoj që është ky emër që ti mendon. Kë mendon ti që unë mendoj? Jo. Mendoj që mendon ti. Jo, nuk është një person që luan dot vetëm. Çfarë lidhje ka? Ajo është zotësia, të përdorësh edhe të tjerët edhe të shkosh të heqësh. Nuk luan dot vetëm. Po s'ka lidhje. Vetëm apo me të tjerë, zotësi është edhe ajo, të përdorësh të tjerët. Në moment që do jesh vetëm.